21 kamion që ndrojnë prej ditësh të bllokuar në doganën e Hanit të Hotit në Shkodër, pika kufitare që lidh Shqipërinë me Malin e Zi. Në këto kamion gjenden plot 520 ton misër që vendi në origjinës e ka në Serbi dhe autoritetet shqiptare dyshojnë se ai përmban nivel të lartë aflatoksine B1, një substancë tepër e rrezikshme për shëndetin e kafshëve. Deri më tani janë kryer analiza për 4 ngarkesa, të cilat kanë rezultuar me nivel të lartë të aflatoksinës, ndërkohë që pritet përgjigje analizave për 17 ngarkesat e tjera. Rritja e kontrolleve ka qenë më intensive, sidomos në pikën e kontrollit kufitar të Hanit të Hotit, pasi dhe importi është më i lartë në Han të Hotit. Mund të them që jemi të fokusuar për rritjen e eficiencës së strukturës dhe kontrollin më të avancuar të situatës. Haderi tregon procedurën që do të ndiqet me sasinë e bllokuar. Procedurat e bllokimit janë deri në daljen e analizave, deri në dalje të analizave zyrtare. Pastaj do të procedojmë o me kthim ngarkesat mbrapa ose me azhësim të produktit, nëse ka rezultate pozitive. Qarku i Shkodrës regjistron kështu sasinë më të madhe të misrit të sekuestruar nga AKU në dogana që arrin në 520 ton. Kjo substancë kancerogjene infekton jo vetëm kafshët, por edhe njerëzit që konsumojnë mishin e qumshtin. Aflatoksina dëmton mëlçin dhe organet të tjera jetësore. Në lidhje me këtë aksion, më herët ka pasur edhe një bllokim të një ferme në fshatin Trush, pasi rezultonte se furnizohej me misër blektoral nga subjekti ndaluar në dogan.